po bëjmë tani, ndërsa ka propozuar që edhe bakshishet të mos taksohen më, të hiqet taksa për pagesat e sigurimeve shoqërore, apo të zvoglohet taksa e korporatave, tjera me radhë. Na është bashkuar në diskutim edhe i mirënjohur Robert Papa, cilin do doja ta përshëndesja dhe falenderoja. Përshëndetje, zoti Papa, kënaqësi të jemi të gjithë së bashku në një diskutim si ky, me interes të madh për shqiptarët tanë. Unë i kërkoj ndjesë do të jetë 5-6 minuta se kam një impenjim tjetër, po të them atë që mendoj unë. Kënaqësi ju kemi, ja, më lejoni ta bëj unë pyetjen që ju të më jepni mendimin tuaj. Ju dëgjova. Ekonomia, a ishte pjesa më kryesore e strategjisë ndjekur nga Donald Trump dhe ekipi i tij për të siguruar një fitore kaq të bindshme? Jo. Ekonomia ndikojnë fitore. Trump u morë më shumë tek emocionet, frika, kufiri ju gorë, lufta, me këta nuk dije si shkon, lufta tretë botërore, pra ai ishte me zgjuarësi tek emocionet. Urime për ju, se është kanali parë shqiptar që e dha lajmin, e dha që në mëngjes përpara Fox News-it me Klevis, ishim të sakt. Fal nga, unë kam pasur dy intervista të fundit me Bill O'Reilly, një emër shumë i madh në Amerikë, dhe me të dhënat e ati, e dham dhe tek ju që i vetmi Paul që ishte i sakt, ishte një në Brazil, Atlas, me qëndër në Brazil. Dhe po shkon 320, si shtanë, 3% në rang kombëtar, thoshte Atlas, që ka qenë i sakt dhe përra 4 vitesh, dhe të gjitha këto të kë shtetet e betejar, ku fakti, argumenti kryesor ishte që regjistrimi i madh i demokratëve dhe regjistrim në republikanë. Me qikoj sot me ftohtësi, Zoti Trump duket se mbase nuk shkon aq vota sa ka pasur para 4 viteve, ka rreth 72 milion, ndërsa ajo ka rënë drastike nga 81 milion të Bidenit dhe është 65-67 milion. Çka ndodh? Si shpjegohet? Si e shpjegoni këtë? Më lër. Ose ka qenë vjedhje shumë masive për para 4 vitesh, që edhe kjo mund të ekzistojë, por është një numër i madh amerikanësh, të cilët double haters i urrejnë të dy, por në këtë rast zgjodhen më mirë këtrin në shtëpi dhe të mos votojnë kundra zotit Trump. Fushata e Trumpit, për mendimin tim, tani del që ishte brillante. Kishte shumë kritika nga e djatha që përse zotria nuk merret me independentët, por ai vetëm të mbante magën. Dhe duke mbajtur vetëm magën, shkoi te 72 milion vota. Patë një problem. Nuk humbi Kamala Harris, humbi Joe Biden. Me inflacionin skajor, me tërheqjen e trupshme nga Afganistani, me wokizmin e thekshëm, nuk ishte shans që një demokrat, i regjistruar demokrat, të shikonte te Kamala Harris, as Rooseveltin, as Bill Clinton, as Kennedy. Kjo parti po vjen dhe po të kuret. Dhe nuk ishte e sjellshme reagimi Kamala Harrisit, e cila të paktën natën e humbjes do t'i thoshte dy fjalë votuesve të vet, dhe të nesërmen prapë thotë që ditë zeza vjen për Amerikën. Jo zonjë, jo zonjë. 4 vjet e presidentit tuaj dhe Kamalës si administratë ishin vite të turshme për Amerikën në arenën ndërkombëtare, dhe nga kjo përfitoi, dhe u rikthye në mënyrë të fuqishme Donald Trump. Në 6 janar, të gjithë thanë që ky njeri politikisht vdiq. Gabuan të gjithë. 900 rally. Dhe po të shikosh, me të dhënat që kam sot, ka marrë 45% të meshkëve latin, 20% femrave. Ka marrë dhe 60% të indianë dhe nativë. Dhe më deri këtu, tek Afrikan-Amerikanët, ka marrë 8%, pra ka një rritje koalicionit ti, sepse Donald Trumpit mund mos i thuash konservator real, si McCainit, Bushi, por ka krijuar një lvizje maga, dhe ju ka vjedhur në thojzat demokratëve, klasën punëtore, hidraulikët, inxhinierët, njerëzit që punojnë me dinjitet, njerëzit që kërkojnë të mbajnë familjen me dinjitet. Tani është përpara një sprovë të madhe. Do të zbatoj projektin 2025, i cili ka 900 faqe dhe ndër të tjera ka 0 departamenti arsimit. Do të nxjerrë një urdhër ekzekutiv që të ketë dorë të lirë të shkarkoj cili ndon nga administrata publike. Sepse ka një kontradikt të madhe, janë 3 milion njerëz të përjetshëm burokraci, të pavotuar, dhe njerëz të votuar si zoti Trump, që i ka pasur 4 vite të para duart e shtrënguar, marrim rastin e departamentit amerikan të shtetit, një burokraci e lashtë. Me urdhën e ri ekzekutiv, ai do të fus figurat më dha të republikanëve, njerëz besnik të tij, këtë ta them, nga think tanket, dhe kjo do të jetë një qasje tjetër ndaj qeverisë. Ndaj gjithkush ka drejt pres diçka të re nga zoti Trump, jo vetëm këtu në Amerikë, në Europë,
pse jo dhe në Ballkan. Do të ketë shumë për Ballkanin doja të ndaleshin pak se e di që e keni kohën e kufizuar dhe dua ta marr mendimin tuaj, un pastaj do vazhdoj ta diskutoj edhe me panelistët e tjerë. Si mendoni ju do të jenë marrëdhëniet tashmë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës me Ballkanin Perëndimor në veçantë me Kosovën? Se ka disa që duken të trembur për atë që mund të ndodh nesër me Kosovën. Kanë të drejtë të trembur, sepse edhe Bolton më ka thënë që jo vetëm Kosova, po gjithë Ballkani mund të jetë rrezikuar, por nga ana tjetër Bill O'Reilly thotë që këtë radhë do të shikoni një Donald Trump tjetër. Janë probleme të vogla këto. Do të jetë më i gjerë, më i madh, do të dëgjojmë më shumë. Nuk besoj. Interesat amerikane në Ballkan shkojnë tej ambicias të egos personale të Donald Trump. Natyrisht që një punë e madhe i takon vetë shqiptarëve, shqiptarëve në Kosovë dhe shqiptarëve këtu. Ne duhet të jemi mirënjohës se ekzistojmë nga amerikanët, por rallëherë edhe mikut madh me politesë mund t'i thuash jo. Nuk besoj se do të jetë në kurriz të Kosovës. Politika e madhe amerikane, ato struktura që kontrollojnë këtë pushtet, se fundi fundit edhe Donald Trump nuk do të jetë si mbret, edhe pse ka marrë senatin, por mbase nuk e merr kongresin. Do të ketë lobingjen natyrisht, por them që interesat amerikane nuk do të spostohen, nuk duan Rusin në ujrat e ngrota. Po ka disa që thonë se personi që ndoshta do të emërohet në postin e sekretarit amerikan, sekretarit të departamentit amerikan. Mark Rubio dhe sekretarit. Shteti do të ishte pjesë e lobimeve serbe dhe kjo mund të ndikonte jo për mirë në Kosovë. Ai Rick Grinnell është kandidati i tretë. Kandidati i parë që për mua zgjidhet është Mark Rubio. Ai mund të jetë këshilltari i sigurisë kombëtare, mund të marrë një post ambasadori në Gjermani. Është afër cirkut, por ka një problem, do të ndajë veten nga bizneset, sepse po thyesh në administrat, nuk e di do të pëlqente Grinelli që të largohej nga milionat dhe miliardat apo do të rindej në qeveri. Ka pasur një hetim senat, por edhe Grinell është i zgjuar në Shqipëri. Dhe mbi të gjitha Grinell e di që Rama ka qenë papet e Sorës. Ti lëm bizneset. Po do t'jeni më gjatë ola javës tjetër. Po, me shumë kënaqësi. Mezi po pres madje ta dëgjoj më në detaj analizën tuaj, përfshirë edhe duke rrahur mendimet pse jo me të tjerë panelistë që do të kemi të ftuar. Faleminderit zoti Papa për këtë ndërhyrje.